da Milano. Fa filter, ju përshëndet nga qendra e një prej qyteteve më energjik të Evropës. Por më shumë se për dinamikat që Milano ofron, kemi ardhur në këtë qytet për një arsye të veçantë. Arsyeja i mban emrin Ermal Meta, fituesi i vendit tretë të këtij viti në Sanremo, është me origjinë nga Shqipëria, një djalë i cili ka arritur t'ia dalë mban vet në jetë, me një jetë e cila ka patur të bukura realizime e megjithatë shumë vështirësi. Për dinamikat e jetës së tij, hajde shkojmë edhe argëtohemi bashkë me Ermal Metën edhe Milanon. In cui mi sono fatto grande per difenderti da quelle mani, anche se portavo i pantaloncini, la tua collana con la pietra a mano. Meqen se kam thënë shumë buonasera, më lejo të them në shqip me mbrëma, mi gjithë e jemi në Milano. Si e? Mirë, ti si e? Sa qef që të takoj. Ej, duke shumë shumë mirë. Ka një kuriozitet shumë të madhë për ty nga ekranit, pak të në ta që të ndjekin nga Shqipëria, se për publikun italian je bërë mjaftushëm i dashur, me gjitha daljet e tua, sidomos me këtë të fundit në Jurina Amici, që pak të nga na ime personalit komplimentoj se je shumë konciz i drejt dhe artisti vërtet. Faleminderit shumë. Kështu janë hyrjet e tua në për koncerte? Zakonisht kështu, po. Ky është komplet pjesa e backstage-it, që është skena. Ky është një venue i madh, një lokal i madh, kështu që ka korridore të gjata, si ke parë. Zakonisht ka dhe lokale më të vogla, edhe më të mëdha akoma, si marrit nga vendi ku më koncerti. Ka rituale të tua, gjëra të cilat ti bën për para koncertit edhe i ke të shenjta? Jo, rituale s'kam, rituale nuk kam, në duhet vetëm 10 minuta të përqendrojmë në qikë. E qartë. E vetëm e gjë e është. Jashtë pash pa fund të rinjë dhe të reja që bro rrisnin, që ishin me super entuziasm, që kishin bler biletat, ma di që po blinin edhe bluzat me emrin tënë. E kishin menduar për para disa kove që do të vinte kjo dit? Jo, unë kam filluar që në moshën 16-17 meresh me muzikën. Edhe kur meresh me muzikë, nuk mund e ndoj gjerët tjela. Sepse pasaj t'ike muzikën nga mandje nga duart e ndoj gjerët tjela. Suksesi ko arrejnë një farë momenti arrejnë vetëm sepse ti suksesi nuk e ndjekë. E suksesi të ndjekë të një farë momenti. Po e ndoj që ti nuk e rrindot. E që paritëshme. Cila është gjej që të përkëdhelë më shumë egon në momentin që ndodhesh në mes italianëve? Se unë për vete, si Jona, unë djeva me të vërtet shumë e vlerësuar kur i thoja që jam nga Shqipëria dhe po vi për Ermalin, për një tjetër shqiptar. Unë kam një krenari shumë të madhe, sepse mendoj që shumë herë në tu në Itali, Shqipëria ka pasu një famë jo të mirë? Famë jo dhe ashtë të mirë, po dhjetë që në zdo dhe në ka dhe modat dhe kalbër të tojë, që ishë shumë herë në kam parë me një sy jo të mirë, edhe jam shumë krenari që kësa i here mund të flasin për Shqipërinë dhe për Shqiptarën në mënyrë artistike në vetë veçantë. Shqipëria ka artista shumë të mirë. Edhe është më katë që në disa gjera nuk njifen. Njifen vetë në disa drama që ne kemi kaluar në vitet 90. Po, detyra ime si artist, si këntarë, si muzikant, është e ajo që t'i jep vlerë vëndit tim. Me qënë se jemi në ditën e koncertit edhe koncerte ka pasur shumë, ashtu sikur se ka në qenë edhe angazhimet e tua për gjatë kove të fundit. Si njës dita jote për para koncertit? Ta një varet, dita e sotme ka filluar shumë keqë. Ashtu, pse? Se kishë kam tjetër shumë pak. Kaloha një natë pak të buhet edhe nuk përzin të gjumë, nuk përzin të gjumë nga angësi në basë në veri. Ashtu?
Po, varë, si këtë është koncept shumë dhe shumë rëndësishëm, si këtë venue, Alcatraz është një vend me shumë fanë në Itali, është klebi më rëndësishëm. Vërtet? Po. Në këtu kanë bërë koncerte News, Coldplay, Gossip, Justin Timberlake, Black Eyed Peas. Wow! Gjithë kanë bërë koncerte. Kështu që është edhe ky presioni? Po, është edhe ky presioni, se këtu është një vend, si kishe muzikës, nuk di në njësë dhe. Edhe pak tension ka, po tensioni ka bëna 20 sekonda dhe 30 sekonda, kur delën s'kem pas e kalon i kanë. A ka diçka të cilën e ke mësuar nga të punuarit në një ambient të tillë? Kam mësuar shumë gjëra. Të tipit do një kështu mësim jetë, një gjë e cila të mbetet. Një nga mësimet më të rëndësishme që kam mësuar është kokën e mban gjithmonë ajë, po kam dikën tokë. Se kur ndron diçka, kur pijesh për diçka që nuk prek, nuk e shikon, duhet gjithmonë të ndrosh pak. Po kam nuk duhesh këpëtër në tokë, ndryshe pasaj e mbet komplet edhe mbet muslim, kuptoj. Edhe liria e vërtet ka të bëjë me rënjët. Po s'pat e rënjë, jesi pupë në ajer. Pupëla në ajer është sklave madhe, sklave erës. Një lule ose një pëmë është më shumë herë në lirë. Edhe pse është në një vëndë në lirës. Ka një liri jasë punës më të madhe. Ha, ke ishte vërtet e bukur. Më vjen të pyes për... Okej. Ti i ke si bijat e tua, këngët e tua, po teksa po i lexoja pak më herët, unë rreshtoja të preferuarat e mia. Më këndoj një cik të preferuarën tënde, ose atë që të vjen në mend për të parën herë tani që po flasim. Tu sei come il mare, volevo dirtelo. Udulo. Të jesh i rrethuar nga njerëz të cilët nuk janë të vendit tënd, nga njëra anë të bën të japësh forcë edhe tregosh më të mirën tënde, po nga ana tjetër mund të ndodh edhe në disa raste të bëj të ndihesh keq. Ka patur raste të tilla? Jo. Jo. Jo, nuk kam ndjer kur keq. Nuk e bër muzikë, nuk e bër koncerte, nuk e bër gjëra të mia. Sepse i bëj gjithmonë me ndjeshmëri të madhe. Ka shi vetës dhe ka shi tjerëme. Unë muzikë nuk e shes, vetë me shkruaj, kompozoj këmë. Nuk kam nevoj të dukem. E bëj me pasion në zelë të matë, e kam gjithë mund këshu e kam. Përndaj e kam punuar shumë mbra pas kjenave. E qartë. Kam filluar si... Që kërishe vohë nga për koncerte, po pasaj kam filluar duke punuar si teknikë. Se ata që ti pej që parë, pre ashtë. Seriozisht? Po. E ke filluar ashtu? Po, kam filluar kështu. Herën e parë që kam ikur në një skenë të madhe, kam ikur si teknikë. Duke ndihmuar, duke punuar me grupet e tjera. Punuar me një grupë gjerman. E me disa grupet tjera. Që bimi këtu në Italië, që shkojnë bërë një koncert, bërë një turnë, punuar si teknikë. Po, si ndodhi? Kështu që teknikën nuk bëjnë shaka me mua, se shumë... Se dhe ti a ditë gjitha hilet e punës, e? Nuk bëjnë një ndodhi, një hilet. Si e ti në punë? Se përgjithsisht në fakt shqiptarët të cilët ja kanë dalë edhe për te Shqipërisë njën, për egon e tyre dhe për faktin që janë njërë skrupuloze dhe punëtor. Ti në punë si e? Je nga këta exigentët që ja kërkojnë çdo gjë TV në momentin që ja kërkon? Po, unë jam shumë i sakt sepse... Kur punoj për të tjerët, jam ashtu, jam në të mënyrë, punoj në të mënyrë. Edhe kur jap diçka, jap të plotë. Edhe kur të më japësh ti mua, më japësh të plotë. Sepse kur shkon në skenë, nuk duhet të kesh gjëra që nuk kanë ngelur pezu, mendime. Duhet të jetë komplet çdo gjë në rregull. Edhe unë nuk e lejoj vetë vetes të shkoj në skenë, të kem mendjen të për shkak të gjë nuk e di si do bëhet ose e ka vënë atë mikrofonin mirë ose sepse nuk e di. Zdoje, jam shumë i rrëtë. Nga gjithçka më tregom, duket sikur çdo gjë në jetën tënde është super organizuar edhe e planifikuar si një skemë vërtet. Jo, për kundërzi. Kur jam në punë për koncerte, po, se është si dominoje. Ku bje një, bje në gjithë pasaj.
ekuilibri ai është. Çdo gjë duhet të funksionojë si mekanizmi i orës. Po ndalojë një, ndalojë komplet orë. Edhe kurse në jetën private, në gjërat e tjera, nuk jam as pak organizuar. Improvizoj. Këtë do ta shohim nesër. Më lejo që pak përpara se të dalësh të pyes për atë që ka vërtet rëndësi për një artist, që është publiku. Sot publiku, sidomos të rinjt, janë kthyer tek muzika fast food, ndërkohë që ti bën muzikë, unë e them për shpirtin. A ndjen këtë lloj gjëje momentin që përballesh me turmat? Jo, atë nuk e ndjen, sepse kush vjen te koncertet e mia e di çfarë do, di çfarë mund të presin nga lloj muzike. Unë, muzika fast food ekziston, po kur shkon të hash një panini në McDonald's e di ku po shkon, kur shkon në një restorant e di, dhe në atë rast e di ku po shkon. Unë e konsideroj vetë restorant. Që një koncert të të lërë mbresa, si duhet jetë turma, si duhet jenë njerëzit? Çfarë duhet kenë njerëzit që të lënë gjurëm të këti pas një koncerti? Duhet këndojnë si unë e t'jenë të djersitur si jam unë. Cili ka qenë koncerti më i bukur që ke bërë deri tani? Megjithse janë bërë 7 dhe ka shumë përpara për gjatë gjithë verës. Në këtë turne po kam bërë 7, kam edhe 50 të tjera. Po çikur bëj koncerte, mund të kem bërë mbi 900, mbi 1000 koncerte. Kështu që nuk arrita ta mbaj mend. Koncerti më i bukur, mbas se koncerti më i bukur ka qenë tek Heineken Jamming Festival, vitin 2010. Bëjmë një koncert me grupin Aerosmith. Hapëm koncertin. Fantastike! A i ka qenë në këshu në bugurë. Fantastike! 30.000 veta për bërë. Fantastike! Si a delta ruash gjithë këte energjin, me 50 koncerte që do të vinë, edhe me këto 100 e tjerë që ke bërë? Po unë, po nuk bëra koncert, pasaj fikën. Se isha gati të të pyesja, qëfar të mban ty të karikuar? Puna, koncerte. Unë pa koncerte jam e ndje vetin të paplot. Duhet të bëj koncerte, pa tjetër. Unë me zorë po presë të qoha të në skenë, me gjithë do t'jem në backstage për t'i ndjek një qikë më nga afer edhe emocionet të tua, ndërkohë që për pjesën tjetër, për dimensionin njerëzor të ndën, do t'akojmë i bashkë nesër në gjesë. Shohim se sa i përpik do jesh në rarë, se unë jam njeri më gjesë. Unë nuk jam shumë në gjesë, po do i gjemë gjuhë, mos kemë në rarë. Okej, super. Questa città ha un ritmo ipnotico, chirurgico, sincronizza con me ogni tuo singolo battito, il tuo viso è di un bello isterico. Gravità con me, gravità con me. Ermal, të them si italianë të emrin tënë. Jo, sa e të Ermal. Ermal, okej. Vënd më të mirë se në park nuk mund kishe zjedhur, sepse jam dorëzuar nga të gjitha armët e mija, pyetjet se më ke qetësuar për para prekisht. Tu vi unë kur do të qetësojmë, se manoj këtu afer e kë është parku Indro Montanelli, që ka që një gazetar italian shumë i fapshëm edhe me shumë kurajo, edhe kanë dedikuar këtë parkun. Ishim pak në shumë i mafë, në shumë gjelbërim dhe shumë qetsus. Absolutisht, po me qenë se po më fletë për qetsimin, kam përshtypjen kjo është një
ogure dhe një element i rëndësishëm kur vjen puna tek frymëzimi për të realizuar hedhjen e notave edhe të teksteve të tua. Çfarë të frymëzon ti? Mua zakonisht qetësia nuk më frymëzon. Them të drejtën. Unë kam nevojë të jem në tension për të shkruar. Për të shkruar të këngë, edhe tekste edhe muzikë. Sepse është nga tensioni shpirtëror lindin për sa më përket mua këngët. Nga gjithçka ti më tregon edhe nga fakti që këngët e tua në fund të ditës kanë përmbajtje dhe janë melankolike, i bie që ti domosdoshmërisht duhet të vuash për të bërë produkte të mira. Ka i shumë vuan? Jo, jo, nuk është e vuajtë aq, po. Okej. Melankolia është diçka që ti ke gjithmonë brenda. Është diçka që mua për sa më përket mua më shoqëron gjithmonë, që kur isha i vogël. Në kënga e parë që kam shkruar kishte titullin Si e kishte? Piovera, do të bieshi. Po ishte gushte, e bënte një vape jashtëzakonshme. Dhe unë imagjinoja momentin në cilin do vinë të shi. Melankolia, jo trishtim, se trishtim nuk më pëlqen. Melankolia po, sepse e përmban çdo element, edhe në natyrë. Ka një thënie e shkrimtarit. Ta thëmë italisht, si sta come le foglie degli alberi in autunno, jemi si gjete në bipem në vjeshtë. Së fabë në gjethje. Tre jetë në vjeshtë është gati duke rënë edhe nuk e di momentin në cili do bje. Ashtu është edhe shpirti njeriu. Është pjesa me bukur, thëmë drejten. Nuk është që trishtushme. Të qenë urit në një farë forme ndryshe, të ka penguar në jetë, të ka diferencuar, si e ndjerë ti në fillime, kam kuriozitet të di? Unë në fillim e kisha mundin vetëm tek muzika. Kur isha 15-16 vjeç, shumë herë, bëja, shtira sa si kur isha i sëmur. Vini shokët në menin, në kërkonin, për shpët. Mos më thuaj që dojë të dilje. Dojë të dilje, se dojë të rrjen bi piano. Se më binte një ide, duhet shkruaj një këngë. Këngët nuk ishin madhështore, për punërëzi. Po në atë moment nuk ishin të mira. Kisha dëshirë, kisha shumë dëshirë të shkruaj. Një thoshe jo, më dhëmë koka, një më dhëmë këma, më dhëmë të zdo gjemi. Me ndoni se më shkja gjithmoni së murë. Unë kisha i së murë, kisha vetëm të dëshirë, isha së murë nga muzika. Kisha dëshirë vetëm të shkruaj. Edhe nuk e kam parë në njerë mëndjen, nuk e kam pasur në njerë mëndjen tek suksesi. Asë një. Ndo vetëm të shpreshe, të shkruaj, të shkruaj vazhdimisht. Kam qenë edhe pak i mbyllur, kur isha adoleshent. Nuk isha të bëja fare me vajzat. Nuk i përfile dhe nuk më përfile, në fare. Ashtu, a? Iq fare, se unë isha shumë i mbyllur. Një vajzë 15-16 vjeqë, 17 vjeqë, nuk i përqenë një djallë. Mendova se djemë që shkruanin për dashurin, me aq sensibilitet. Po nuk e din të njeri. Thash do kishe thyrë kushe disa zemra. Jo, disa zemra e kam thyrë monë. Në përpare, jo, dhe në moshën 19 vjeqë, unë nuk merja erë fare nga bota femrore, nuk kuptoja asë edhe një qërë. Bile si një, ndodhi, trojë këta, isha në universitetet, isha një vajzë, ishte shumë e rezeshme, shumë e bukur. Edhe më kërkonte disa erë libra ose pletore, ose gjera, apunti, nuk e di si këmbe mëndësi. Shënimet, okej. Kërë isha marrë nga leksione. Ti djallë studiosë, ha? Po, isha shumë studiosë, doja të fitoja bursën e studimit, sepse nuk mund të pagoja taksat. Kisha nevoj për bursën në studimi. Edhe në parë, më afruam, më kërkoj shënimet, s'jel nesër. A mund të shkojmë i pimi në kafe? Jo, kam pirë, kam 10 minute, i thashtë. Po, e të mërshme. Unë përgjia pyte, se nuk kisha kuptuar asgjë. A e më deli qik kejkë shumë. Nuk më thashtë, mos me vi fare në mëndi që pyte mund të ishe një pyte tjetër. Pasin 2-3 ditë që iso shënimet, e më thashtë prapë, mund të shkojmë i pimi në kafe. Ti prap e kishe pjerë? Në atë moment e kishe pjerë, më falë dhe, po kam akoma shenë në kafe së ngoj. Mirë thërë që duash, ngeri në që keqë. Në të rast e kuptohesh ngeri keqë, thashtë më koha, po kjo pëse ngeri keqë, me të mëndë kjo pjerë kafe. Më gjeva, me doma me vetën. Kjo që setën e kisha të pastër. Kalojnë një avë tjetër, edhe i kërkova unë asaj diçka. A, okej.
Të pak të ne ka bërë një hapë. Diçka që më duhej për leksion, jo për tjetër. Edhe ajo më tha, më ftoi prapë për kafe. Sa mirë, pas ka qenë këngulse. Shumë këngulse, edhe unë i thash, nuk e di, ta aspekti që i thash. I thash, më vjen keq, i thash, po kam një takim tani me një shok që duhet t'jap disa... Mirë, tha jo, më dorëzua. Më bërë një atë hapa edhe ndjeva tek shpatu, pa gjithë. E u këtheva, thash, ha, më thuaj, ishte prapa jo. Kujtë ose kishtë arruar në vendja. Mund për një pjetë, më tha mua, po, po ti e budala, po më gjasë me. Edhe shumë pas ka duruar. Pse i thash, po është një muaj, tha që po të vi rotull, që ishe mundi që ti nuk e kuptonë, për shumë të pali nuk e kishe kuptuar. Se s'më kishtë ndodhër një jetë. E ja dhe më në fund shance. Dy, jo një. Okej, të faktë. Vetëm dy pa, tre jo. Kuptohet lehtësisht dhe reflektohet kjo natyra jote. Ëh, e bëra kështu sikur je libër japur që në të vërtetë nuk je. Po ajo që më bën përshtypje është që të paktën në skenë shoh një tjetër njerëz të zhveshur nga çdo lloj kështu timidece që ndoshta ti e reflekton në jetën e përditshme. Si ka mundësi? Nuk e di, kur i pinë në skenë, duhet t'jesh komplet i zbuluar nga gjitha ato mbrojtjet që një kemi ditë për ditë. Sepse është vetëm mënyrë për të arritur tek njerëzit. Se emocioni nuk e filtron dot. Nuk është e pamundur ta filtrosh. Edhe kur e mbulon shumë veten, ai emocion të ri brenda, dhe kur të ri brenda të bën keq, nuk të bën mirë. Duhet ta japësh, duhet ta nxjerrësh jashtë. I ke nxjerr jashtë për shumë kohë. Për një kohë të gjatë emocionet e tua, fillimisht me grupin tënd, po. Fame di Camille. Po. Pastaj duke shkruar këngë për të tjerët, derisa dole ti në dukje si Ermali solist, edhe tani po gëzon frytet e asaj që ke mbjellur. A është e drejtë ta them kështu? Po duket si një lloj rrugtimi që ka pasur kaq shumë dinamika dhe lëvizje brenda. Ke zgjedhur vetë të jetë kështu apo jeta të ka marrë në këtë rrjedhën e vet? Dani, kur nga njerë jeta të tregon drejtimin, një drejtim që ti nuk ishe imaginuar të merje. Shumë lu nuk ishe imaginuar, nuk ishe me grupin tim të shkruaj këngë për të tjerët, sepse sa e që shkruaj një këngë, një mendoj vetëm për vetën tim. Edhe në basë se sekreti ka qenë ai. Edhe kur shkruaj këngë për të tjerët, më imaginuaj që do e këndoj vetë. Edhe kur shkruaj e këngë për një vajzë për shumë? Po, gjithmonë. Imaginuaj gjithmonë që do shkruaj vetë. Sepse unë kur të arritë mendoj që ajo këngë që po shkruaj do jetë për një tjetër, unë nuk do shkruaj më këngë. Sepse e bëj vetëm për veten time. Edhe është vetëm mënyrë që unë kam për që të jem artistikisht i ndershëm. Nga fillimi deri në fund, se nuk mund të bëj gjasë me të jem njëri tjetër, se unë nuk jam ai njëri tjetër. E nuk mund të përkthej ndjenjat, se ndjenjat nuk janë të përkthyeshme, nuk i përkthejnë dot. Ti je rin në fakt, por duket sikur ka një jetë që merresh me muzikë. Kur ka nisur gjithçka? Kur ke kuptuar ti që mund ta bësh këtë që bën? Unë akoma nuk e kam kuptuar që mund ta bëj. Unë vetëm e bëj, nuk e di çfarë rezultati është. Unë kam filluar të mendoj që doja të bëja vetëm këtë punë, të merresh me muzikë, që kur isha 14 vjeç. Më ajmë ndëse ditë e parë shkollës mesme, tu në Itali. 14 vjeç ti ke ardhur në Itali? Unë kam ardhur 13. 13. Bëra klasën e 8, në Shqipëri kisha bërë klasën e 7. Pasaj tu bëra klasën e 8, studiova gjithë verën që mos humbja vitin. Edhe pasaj shkova në lice për të bërë shkollën e mesme. E ditën e parë shkollës, gjithë duhet të thoshin emrin mbi emrin, edhe çfarë punë doni të bëni në jetë. Aha. Edhe secili më rrallë. Pas regjistrit, unë jam ke mëja, Meta, isha në mes. Ermal Meta, duhet jem rockstar, thash, qeshën gjithë. Vetë mësusja nuk qeshë, se mësusja anglises. Bravo, më thamë, ti ke ambicion. Po edhe studiose nuk i bjetë. Ato të e bëjt, ashtë muzikë. Që atëre kam pasur parasysh vetëm muzikën. Kam studiuar shumë, po muzika i ka rëmbyer gjitha mendimet e mia deri në fund. Formova grupin e parë kur isha 16 vjeç në shkollë. Njohita një djalë në autobusin e shkollës. O zot, aha. Unë Roberto, është shoku im i ngushtë. Mi 23 vjeç, një fëmijë 22. Ai binte kitarës. Edhe unë nuk luaj në kitarë, luaj në piano, kështu që nuk
nuk lo limbasht. Ai luante në kitarë un këndoja. E fillon këngët e para. Ishte dakord? Mami, familja jote që të merresh ti me muzikë? Po. Se adoleshentët përgjithsisht kanë këto tendencat për të rshkitur pak nga shkolla dhe për të bërë gjëra kështu. Unë nuk kam rshkitur kur nga shkolla. Ides ishe shumë... Studios? Ishe shumë studios, po, sepse ajo ishte detyra ime. E qartë. Dhe detyra tjera nuk ishe. Kështu që duhet të merresh absolutisht me shkollën dhe ta bëja mirë, sepse mama ime kishte... Nuk kishte dhënë shumë besim edhe unë nuk mund të trajtoja besimin. Edhe nga ana tjetër, muzika duhet kishte një liri të fortë. E ajo, këtë liri ma jepte fakti që në shkollë shkoja mirë, kisha notave të larte dhe ato dy herë që ka ardhur mamaja ime në shkollë në 5 vjetë, që dy herë ti thanë më sheko që ju të vini, se mali është në regullë, është shumë mirë. Nga gjithë shka që ti po më të regonë dhe rritë anin, duke cikur je fanatik i disa parimeve dhe normave ala ermal që janë të tuat, të që në rritë kaq strikt të këture gjërave, të ka penguar të kesh këtë komercialitetin, vizibilitetin, ndoshta të arrish disa gjëra më shumë që ti do? Vetëm kur ke disa rregulla morale të forta, mund të shkosh lart, sipas me ata që ngjiten nëpër male. Aha. Ata vash kanë shumë rregulla. Edhe duhet të respektojnë, se nga ato rregulla varet sigurimi i tyre edhe nga njëra dhe jeta e tyre. Se unë e them këtë gjë se sot jetojmë në një realitet pa rregulla loje. Rregullat janë edhe ekzistojnë, disa, shumica nuk duan t'i shikojnë, po rregullat janë. Fakti që një diçka ne nuk e shohim, nuk më thonë që nuk ekziston. Do të thonë që në atë moment nuk e shohim ose s'duan ta shohin ose nuk na leverdis, po rregullat janë rregulla. E duhen zbatuar patjetër. Për fat të mirë unë nuk jam bërë profesor, se do kisha qenë shumë strikt. Shumë jashtëzakonisht, se jam shumë i rrept. Po jam rrep me veten time në ratë pak. E qartë. Po. Kështu që ndaj kërkon e shumë nga tjerë. Po. Ke arritur në një moment të jetës tënde, edhe në privacion të pyeta, a je i lumtur me gjërat që ke arritur në këtë fazë të jetës tënde në të cilën ndodhesh? Nga njëm po, jam i lumtur, nga tjetër jo. Sepse mendoj se atë që arrin, atë që ke, mund edhe ta humbësh. Atë që je, nuk e humbet dot. Edhe unë mundohem vetëm të pasuroj shpirtin tim. Sepse ajo është diçka që nuk e humb kur. Nuk e humbet dot. Suksesi është si era. Sot është, nesër nuk është. Jeta është bërë shumë frenetike, edhe të të pasurit ka shumë angazhime në jetën tënde, ndoshta të largon një çik nga kjo pjesa e të dedikuarit gjërave personale. Si jeti në jetën personale, meqense profesionalisht je shumë kërkues? Në jetën personale jam shumë dhënës. Okej. Edhe unë e di që kam pak kohë për të pakën në këtë moment për të dedikuar familjes ose fejuarës time. Edhe në atë pak kohë që kam mundohem të jap me kualitet të lartë. Se di që është pak, kjo që. E fejuara jote, meqense ndole, duhet ndjehet shumë e fat për gjithë ato tekste, këngësh, kaq të ndjera që kanë përshtypje një grimc frymëzimi, ka dhe ajo aty brenda. Mbase. Cili është njeriu i parë që ja tregon këngët kur i bën? Është ajo. Ashtu? Po, se është gjithmonë atje kur i shkruaj, se shpesh këngët i shkruaj në shtëpi. Edhe kam një kitarë ose një piano, varet nga instrumenti në atë moment. Edhe hajde dëgjojmë çik. Ka dhe shumë durim, në të drejtën, që të ngrihesh nga krevati në 3-4 të mëngjesit për të dëgjuar një këngë, nuk duhet jetë e thjeshtë. Unë nuk do ngrihesh kur. Ajo ngrihet. Është natyrë kritike? Po, shumë. Shumë sepse punon me muzikë, punon në radio. Ah, okej. Kështu që punon si speaker. Edhe e njeh shumë muzikën. Kështu që ka shumë kritike. Po. Siamo su un treno che va. Ma sembra che tre vjet Milano, ndoshta Milano nuk thot shumë gjëra për ty, po një vend që kam përshtypjen ka lënë gjurmë në jetën tënde është Bari, ku ke kaluar shumë vite. Po. Çfarë të ka mbetur këtu në lëkurë nga Bari? Kripa e detit. Bari më sillte në mendje shumë Vlorën, sepse unë jam rritur në Vlorë, gjysma e familjes time është nga Vlora. Ah, okay. Edhe sillte në mendje shumë gjëra, shumë vende të Vlorës.
atje kam filluar muzikën, atje kam filluar të ndëroj muzikën. Kështu që Bari për mua ka një vend veçantë, veçantë në zemër e në gjithë ato frymëzimet e mia. Sa i shkoj në Bari, ndjej veten tamam në shtëpi. Kush është publiku? Publiku që të ka lënë më shumë bresa në këtë pjesën e reagimit dhe të energjive që të ka dhënë? Them drejtën në këtë turne, po thuaj se në çdo vend. Po thuaj se në çdo vend. Po në Napoli duhet të them që Napoli nuk e nevojë të këndosh. Edhe mos ke zë, nuk e kam problem, se këndojmë vetë. A këndojmë vetë napoletane? Wow! Ajo që më bëri përshtypje dje, ishte një këngë cover që ti në fakt e ke rikthyer në vëmendjen e njerëzve, Amara Terra Mia. Edhe ata që ishin adoleshentë dje, kjo ishte gjëja që më bëri më shumë përshtypje, këndoni një zëri këtë këngë e cila, me thënë të drejtën, nuk është se ka fort lidhje me ta. Çfarë ndjesie të jep kjo? Kjo është një gjë për mua e zakonshme, sepse është një këngë që është publikuar në vitin 1969. Është një këngë popullore shumë e lashtë. Nga Abruzzo. Titulli originale ishte Cade l'oliva. Cade l'oliva. Po, ishte një këngë tamam popullore që është trashëgimuar nga zë në zë. Edhe në 68-ën Domenico Modugno e transformoi në këngë, i dha një identitet të fortë edhe regjistroi ditë gjithë, se kjo më përpara nuk ishte qenë njëherë regjistruar. Edhe është këngë jashtëzakonisht e bukur, por nuk është një nga këngët më të famshme e Domenico Modugnos. Edhe fakti që shumë të rinj e këndonin dje, mua më bën të ndihem shumë krenar, them të drejtë. Je shumë i dashur për publikun. E kam përshtypjen në këto takimet nga një vend në tjetrin ke marrë shumë edhe nga ata. Cila është gjëja që të ka bërë më shumë përshtypje nga komentet e njerëzve kur të kanë takuar personalisht? Shumë njerëz më kanë treguar disa tatuazhe. Seriozisht? Me fjalitë të mia, po. Me fjalitë e këngëve të tua? Po. Kjo është diçka që nuk arri as të komentoj sepse shumë emocionuese për mua. Absolutisht. Po një gjë më bën përshtypje, duhet jesh gjithnjë i karikuar për të bërë këngët që ti bën. A të ka ndodhur ndonjëherë të ndjehesh bosh edhe të mos t'japësh dot atë që do në një këngë? Po, them drejtën, po unë kur ndjehem bosh, nuk kërkoj të shkruaj, nuk duhet të shkruaj patjetër. Kam edhe një fat të madh që punoj me një shtëpi diskografike që është jashtëzakonisht e lirë me mua. Që nuk të vendosë që deadline dhe limite. Nuk kam deadline, nuk kam limite, nuk kam asnjë lloj kufiri. Mësëm, qëfar do të duash bësh bëj, pa merak pa problem. Kështu që unë kur nuk e ndjej vetë në të frimëzuar, bëj diska tjetër, lexoj, vëlltoj, bëj gjera tjera. Që ke qefë të bësh në kone lirë? Ajo koha lirë që mbetet pas zgjimeve në orën 3 natës për të bërë muzikë. Në kohën e lirë lexoj ose shkruaj. Tani kam qenë të shkruaj një libër. Vërtet? Kam një histori, po. Mbi çfarë? Jo, nuk ka të bëj shumë me muzikën ose me. Është një thriller. Ah, okay. Po. Them kan kontaktuar disa shpirtra botuese. Donë që më shkruaj diçka, po nuk më pëlqen autobiografitë, se nuk e ndjej veten jetën aqë në pozicion që të bëj një autobiografi. Mbase nuk duhet të ndjej veten kaq të madh, do të më të ndjej i vogël. O, zot, e frikshme kjo modestia, po për te asaj më lejo të qëndroj të kjo, të shpirti lirë. Ky shpirti lirë, pas një 5 ose 10 viteve, ku është e veten? Ku është e veten? Unë dëshiroj shumë të merë me talentet e rinjë. Vërtet?
punoj edhe si producent. Edhe kam zbuluar disa artist dhe tani. Po i koltivoj, po shkojmë bashkë, po edhe një në veçantimu ka goditur shumë jashtëzakonisht. Që shkon jashtëzakonisht të bukura dhe është vetëm 21 vjeç. Edhe ka një thellësi jashtëzakonisht madhe. Edhe Brand Activity do realizojmë diskun e tij edhe shofim se dhe shkoj. Bravo! Do doje që dikush të kishte bërë këtë gjë me ty? Se kam përshtypjen nuk ka qenë gjithnjë e lehtë. Jo, s'ka qenë e lehtë. Do më kishte pëlqyer, po tani për tani them drejtën. Çdo lloj vështirësie më ka bërë më të fortë. Kështu që ka qenë perfekte deri tani. Më lejo që tani nga fundi të kthej një çik tek ato që janë rrënjët e tua dhe që janë të pashmangshme. Lidhjet me Shqipërinë si ruan, ndonse ti ke vite që je larguar nga Shqipëria? Unë ndjej veten si një pemë që i ka rrënjët në Shqipëri. E gjethet i ka në vend tjetër. Po ushimin nga e merë nga rrënjët. Kështu që atë lidhje unë e kam brenda, pasaj është një lidhje që më ruaj me familjarët e mi, me kujtimet e mija. Edhe mundojmë ti hedh të ndjenja brenda në këngët e mija. Besoj se kam një pus pa fund, ku shkoj edhe, marë një djenje, shkoj dhe një. Unë është një pjesë e ime vogël, nuk e di ku të brënda, po që ka ngellur në Shqipëri. Vërtet? Nuk ka ikur kur. Po. Jo, mendoja diçka se përgjithsisht në shqiptarëve në vendin tonë në ndodh t'i hedhim syt nga dikush dhe vlerat që ai njeri transmeton momentin që ka arritur të bëhet vetë. Edhe aty marrim disa atribute. Të ka ndodhur të shfaqen më shumë njerëz që të dërrajnë shpatullat pasi ti ke arritur gjërat vetë. Po, ka ndodhur shumë. Ndodhur shumë herë, po unë mendoj se njeri nuk është perfekt. Secili ka ato gabimet e tij, ama ka defektet e tij. Edhe unë nuk jam perfekt, kuptohet, kështu që kur ai që është parë më katë, le të hedhë gurin e parë. Nuk gjykoj. A do bësh një koncert në Shqipëri? Do kesh shumë qef. Pas mbrëmjes së djeshme, në fakt unë me zor po pres që ti të vish në Tiranë edhe ti tregosh atij publiku që shiko se mund të bëhet edhe kështu, vërtet. Kur të vi do vi me shumë kënaqësi, kur të vi do bëj edhe disa këngë në Shqip, më shpejt disa këngë në Shqip. I ke shkruar në Shqip. Në planet e tua, përveç se të bësh këtë producentin muzikor, të vazhdosh të shkruash dhe të merresh me muzikë, çfarë ka? Jemi lumtur. Dolim tek ajo që thash, për të bërë muzikë të mirë ti duhet vuash, por jo, është gjithnjë një përgjigje jashtë pritshmërive që më vjen kështu. Voila! Sa shumë gjëre këtu brenda, janë gjitha këto njësoj? Jo, be, njësoj nuk mund t'jenë. Sikur të ishin. Kjo është një Fender Rhodes, është një piano elektrike, e vitit 1979. Edhe zakonisht përdorit një amplifier për kitarë, kjo është andej, është i njëti viti, ka një tingull një zakonisht veçantë. Kjo është një Moog Subfati, është një synthesizer. Po, i kuptova të gjitha, e vërtet është. Kjo është një tjetër, ka karakteristika ndryshme, synthesizer tjetër, është polifonik, ta në gjithë monofonik, përveç këtë. Kush ka qenë dëshuria jote e parë? Piano apo kitarë? Piano. Kitarën fillova ta mësoj kur isha moshën 20 vjeç, sepse theva këmbën. Edhe nuk mund të rija ulur ti bje piano, se për shmëndesh, në morin telefon, në telefon një shok i thashtu të mësidhin kitarë. Po ti nuk ditë luash në kitarë, më tha, e ta shumë okej, do mësoj, në të lutin, më silë diqka. Edhe është të bërë. Pas ka silë një gjithë mirë, ajo. Po, po, e thire ka mësë mudesh. E pa është dje që bëje spektakl me këtë kitarën. E ke shumë? Është divertente. Po, kam, dio, nuk e mbaj më tani, 2, më falë, 3, 4, 4 tjere kam i turune, 8, 10. O, dio, të dhe më në, dio. Jam pak. Ashtëm? Se zdo kitarë ka tingullin e vetë. Janë si fustanet, ose si pantalonet, ose si këpucët me gjithi një bazë.
we get so high. Our hands clasped so tight. By the end of this part, and decide that they both are satisfied. Illuminate the nose on your vacancy signs. If there's no one beside you when your soul embarks, I will follow you into the dark. I will follow you into the dark. Çfarë muzike dëgjon ti vet? Një çdo lloj muzike. Muzika më pëlqen e gjitha, edhe metal, edhe muzikë simfonike, klasike, elektronike. Muzikë simfonike me atë piercing që ke këtu? Po. Nuk më merr ti mendja. Se bëj shaka. Me atë kam filluar. Ashtu? Po. Pastaj kur kam të kitarra, ndryshon komplet, shkon tek muzika rock ose psikedelia. Kam filluar me Beatles, pastaj Pink Floyd, Radiohead. Në fakt isha gati të të pyesja cila muzikë ka mbrojtur në një farë forme shijet e tua muzikore. Muzika rock, po muzika rock nuk është tingulli i distortion e një kitare, pse për shembull, Talk to me softly, there is something in your eyes. Tu s'ka asnjë tingull të rënd. Pikërisht. Ka të bëj me songwriting, me shkruajtjen e këngës. Don't hang your head with sorrow, and please don't cry. Ma diçka shumë lehtë, po ka të bëj me shkrimin e këngës. Ose kemi jemi të njëjtë në akorde. I know, I hardly sing this wild boy, embarrassed by the crowd. A capito? Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his words, telling my whole life with his song, killing me softly. Kush ka thënë i pari që ky djalë bën për muzikë? Mama ime. Vërtet? Po, është muzikante, violiniste. Ah, kjo është një arsye më shumë për të besuar gjithë këtë përkorsën tënd. Jam rritur me frymën e muzikës patjetër. Më ka ndihmuar shumë. Nuk më ka penguar asnjëherë. Asnjëherë. As edhe një gjysmë më. Ke shkruar këngë për të? Shumë. Kënga e parë që kam shkruar, jo që kam shkruar, po kënga e parë me të cilin doli grupi La Fame di Camilla, që është Storia di una favola, është e dedikuar mamës time. Si ndjehet ajo tani? Shumë krenare, shumë, jashtëzakonisht. Shumë krenare. Momentin që shet gjitha arritjet e tua edhe duke ditur vështirësitë me të cilat ka arritur që të rrisë edhe të bëjë që t'ia dalësh ti në jetë. Shumë krenare, shumë fare. Absolutisht. Më lejo të shkoj të marr një gjë, pritë se më bëri përshtypje. Jemi tani u bëm në majorancë, dy Ermal, e dashur Ermalit dhe Jona. Ajo që më bën përshtypje edhe nga Umano, po edhe nga albumi tjetër, janë ngjyrat edhe mënyra me të cilën ti zgjedh të eksperimentosh për të treguar një gjë. I fut duart vetë edhe te këto? Një fa mënyre po, sepse ideja ishte e mja, pase konceptin e realizoi një artist shumë i zoti që e Charlie Doubley, edhe doja diçka në fytyrë që mbulonte, edhe të janë mali shqiptare. Vërtet? Pa. S'ma kishte pritur më ndja. Nuk e kam të shkojtë në asinë. Shumë interesante. Çdo njeri brenda ka një univers. Edhe çdo
Është do ndjenjë, është një port që të shonë në një univers tjetër. Edhe notat e muzikës nuk janë 12, gjithonë që janë 12, nuk janë 12. Janë 12, po duhet i shumëzosh përsa ndjenjë mund të provosh, për shumë mund bëjt akord. Kjo është një re major septima plus. Për mua ka një vlerë, për ty ka një vlerë tjetër. Ty të regon diçka tjetër. Është e vërtet. Diçka tjetër. Kështu që notat janë pa fund. Janë gjitha këtu brenda. Te ky univers të brenda nesh. Me çfarë ushqen ti atë botën tënde? Atë universin brenda teje? Me libra. Me thjeshtësi. Me humanitet. Me gjërat më të thjeshta, të ndrejtë. Fakti që një i shkruan këngë, ose që ka dhe së të pak sukses, nuk duhet t'jetë arsye që t'i rritet mandja, ose të ndje veten më lartë se të tjerët. Sepse çdo artist, ku shkruan diçka, nuk po shkruan ai, e ka brenda. Është një si tip porte. Nga e kalojnë këngë nga një botë në një botë, në këtë botën tonë, unë jam vetëm me fakt. Është njësoj si kur të rritet më nëse pse e kështu të bëqelli ose e shqit. Nuk është një përmburje e distributorit, ati që shpërndan disqet, edhe nga që është i knaqur për rezultatin, do të ma tërgoj dhe mua, për më nuk më intereson një, më intereson gjenjat. Në koncertet nuk më intereson fotografit, për më intereson të japë diska publikut, edhe të marë diska nga publiku, që s'ka të bëj fare me këtu kjo mania e selfit ose fotografive është gjë shumë e prapë, unë kam shumë inat. Cila është gjëja më e çmendur që ke bërë për muzikën? Kaq pasionant sa je dhe flet për të. Çdo gjë. Për muzikën kam bërë çdo gjë, kam sakrifikuar të gjitha, kam lënë do shkoja në Bruksel. Isha edhe një javë dhe do shkoja të punoja te Komuniteti Evropian si përkthyes. Vërtet? Në anglisht, po. Edhe në mori telefon, kështë një grupë atje, Ameba, në cilin unë nuk këndoja, luaja në kitarë dhe në pianë. Edhe në mori telefon Katerina Caselli, që është një diskografe italiane shumë njojtë, shumë e famshme. Edhe kështë të gjordë një diskun tonë, edhe do të zënë atë më bëndë një disk. Edhe unë e lasë, universitetin e lasë gjithë, më mungon të vetëm një provim. Dhe ndojshë atë, je bërë pishman? Ja, as pak. Absolutisht. Unë nuk nëjshë me ty, edhe me tingujt e muzikës tënde. Vazhdo të kultivosh këtë loj muzike edhe t'ju mbushesh njerëzit me brëndësi. Do e bëj pa tjetër. Nuk di të bëj që tjetër, kështë e vetë me gjë që mund të bëj. Kështë unë do kisha shumë qef ta mbyllnim me muzikë, me qënëse e nisë me koncertin tëndë. Okej. Mi hai dato tutto, ma niente avevi. Mi hai fatto amare tutti i miei difetti. E come ho fatto io quando non c'eri. Non prendere impegni per i prossimi anni. Che sarà domani, non so che cosa dirti domani. Sarà ieri, ma sì. Noi non saremmo uguali, ma dentro ai nostri abbracci, quelli sì. Nei tuoi occhi c'è il cielo, più grande che io abbia visto mai. E le tue braccia uno spazio perfetto in cui ci tornerei per sempre, in cui ci resterei per sempre.